unë e des, unë më shumë kam qenë më po njëri me uniform, se mi qështu t'i isha qështu qëmë, sa po, besë që nëse punëturi e shefin të punu, kom e punu para zë, njëjt me to. A vëdhe? Se je vëllën e atyre, bo vëllën e kam 50 vjeqore dhe i kom thonë, ke voti balë. A dhe, kur mëse i kom thonë, mëse lëtë kryt, me thonë, a, që si a bona, kiti ke bo. Jena na, unë e kam blonë, pishë mëse me posë këtë kompani, vazhdej, e vazhdej profesionin temë që e kom posë zë diçka tjetër, edhe kur njëtën e kesh nuk rrisa, i besej veti shumë. Që së rrikesh, se unë të kalzovan me 2 euro të ashej ditën pikë problemi në kërë. Me 2 euro vazhdoj të ashej ditën edhe pse je biznismen. Me 2 euro të vazhdoj ditën edhe nuk më del mu, unë për të regaj që nëse nuk i kam timat për me shku për shumë mi prej flekton, nuk i thej për shumë të letrës me shku mi prej flekton. E lehot nesër, mas nesër, desa të bonë edhe. Apo putën kam qef mi menagju, se nëse ti e menagjën poren, nesër, mas nesër, ti ki me kon i kënash me... Financiarisht kime kone i kime kone rahat financiarisht. Kime kone rahat, e ke fund kime bo rahat një familje, kime bo një rahat një nom, që t'ka rrit me mënd dhe rrit të, një vlo që shpesh të vlo ma bën, unë s'mëj heke që shke heke të, adin, unë nuk di që shke kalu të, unë nuk di të që shke kalu të, unë s'kom heke, ja bëj, përse unë shpesh e mënëj në ashtë adhe ma shumë se që duhet, vish, me po... Vlo punon me ty tash? Po, po, nuk më qëna i, gjithë ma bën, bila më thirin telefon ma herët, ta së pëmoj, tha ljoj pa ty, mësë më letha move, dolloj, thash, jem pak në zonë se së t'kisha gërë. Sot, sot, bëna halal? Se jo, nësë mjerë. Se na, unë e për veti, i shët dhe për shambull, pak që i bojnë, e bojnë një biznis me dhe punëtur, vetë të rrinë, unë së më i rrinë. Së më i rrinë se së jem rahat. Nuk më i flajën edhe me po një punëtur të punu se, edhe te ke fundit, ko shumë milionera që punujnë edhe vetë. Kina njëna ose ta të regaj që i telefoni, televizori... Edhe kjo është shambulli maj mirë, kur punëtori e shefin të punu, ose po themin do shta... Edhe në mërë e ashtu se besë që nëse punëtori e shefin të punu, kom e punu para zë, njëjt me to. A vëdhe? Se je vëllnet, se zbëm me kondin vërë, mëne besë që vish, isho la zutit jep shnit, nëse tjep zutit shnit, kur më së më varë për kërkuj. Edhe dyqysh, unë nuk po të kalzej, unë nuk po të kalzej që ti të punu. Unë e pe kalzaj vetën që ku jëmë konë dhe ku jëmë, jëmë të shku mirë, gjithë dhe trive, edhe në moshës tem, edhe në moshës tem, 25, edhe të pushë që vish besën i veti, esin për pora, besë që... Edhe punë ka sa dush pre, se po ankohen pak si shumë në për kafe të nejtë, s'ka punë, s'ka punë, e? Nuk besë që po ankohen që ashtë besë ka punë shumë, besë që ka punë shumë, adin, vish menën e shnush, nëse i merë vish një qenera rrugë. Vishë bënë e menë në shënurë, di që shme menagju që ato një qenera, di që kemi apojrë. Se ti menagjaj një qenera mirë, ti kemi menagju edhe 1.000, 2.000, 3.000. Menja e shënurë, familje e shënurë, edhe e të performë. Nëse ti menën me konë rahat me jetë, ti s'ke me konë kërë rahat me jetë. Se luksi nuk o s'kej. Adin? Shumë e vërtej. Shumë e vërtej. Ti këna që jetën, ti këna që me që ato që e ki. Unë s'pë të mësë me lëpë matë mirë, ti punoj, ljubi ma mirë. Punojnë për atë. Po, mëse edhe në edhe qëto që e ki, për qëto që i bëdo me bo. Kënaqe që e ki, edhe vazhdo, që më ne bëm mirë, që ju apet kënaqe me familje tonë, me vetën, me... Na du të me falinderu zutin që i nashnësh, se këtu tjera t'in kalimtore. Sa di ka më në nesër këmë ndoll një gjolliri që i ka bo ma shumë sëne. Nesër këmë ndoll tjetëri, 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 edhe kjo jetë është kalimtore. Një fjolli mirë, edhe veç me jetë për pora.